Kjo duhet të jetë ngjarja e katërt në 10 ditët e fundit të këtij muaji, që është ende në gjysmën e tij, ku në qendër të vëmendjes është bashkëpunimi ndërmjet Kosovës dhe Austrisë. Për dy vende mike, partnere e aleate, ndoshta edhe nuk është shumë. Shkëlqësia juaj, Presidentja Republikës Kosovës, zonja Vjosa Osmani Sadriu, ish president i Republikës Kosovës, inderuari profesor Fatmir Sediu, inderuari zotri Lukas Mandel, deputeti Parlamentit Evropian nga Austria, shkëlqësia juaj, ambasador Kristo Weidinger, ambasador i Austris në Kosovë, inderuari zotri Fatun Peci, minister i bujqësis, pyltaris dhe zhvillimit rural, inderuari Armand Mehaj, minister i mbrojtjes i Republikës Kosovës, inderuari zotri Arsim Vranoci, presidenti shoqatës së miqësisë Kosova-Austri, inderuara zonja Bettina Rauch, deputete e Parlamentit Austriak dhe presidente e Akademisë Politike të Vjenës, inderuari zotri Alban Hyseni, kryetar i komunës së Gjilonit, inderuari zotri Naim Tërnova, mëfti i Kosovës, të nderuar pjesëmarrës zonja dhe zotri, kam kënaqësinë e madhe të jemi së bashku në këtë rast të veçantë në themelimin e shoqatës së re të miqësisë kosovare-austriake. Austria është një partner i palëkundër i Kosovës, si para, ashtu edhe pas pavarësimit të vendit tonë, duke ofruar mbështetje dhe ndihmë një sër fushash, nga zhvillimi ekonomik e derit e bashkëpunimin e fushën e sigurisë. Këtë vit bashkë me 15 vjetorin e shpalljes së pavarësisë, shënuam edhe 15 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike ndërmjet dy vendeve tona. Kompanitë austriake kanë investuar në Kosovë, duke krijuar vende pune dhe duke ndihmuar në ndërtimin e sektorit privat. Ekspertët austriak ndër vite kanë ofruar mbështetje duke ndihmuar në forcimin e institucioneve tona dhe promovimin e qeverisjes së mirë. Sigurisht, Austria ka qenë një avokate e fort për Kosovën në skenën ndërkombëtare, duke punuar për të promovuar interesat tona dhe për të mbështetur përpjekjet tona për të integruar në bashkimin evropian. Ishte ndërshtetës e para që mirëpriti dhe mbështeti aplikimin tonë bashkimin evropian, dhe ndërshtetet që me vot dëshmojnë mbështetjen e saj për aplikimin e Kosovës pranë Arsimit në Këshillin e Evropës. Dhe për këtë i jemi gjithsesi mirënjohës. Shkëmbimet tregtare ndërmjet dy vendeve tona kanë shënuar trend pozitiv. Vetëm në dy vitet e fundit, 2020-2022, eksportet drejt Austrisë janë rritur për 120%, ndërkohë që investimet e huaja direkte vitin e kaluar, pra në vitin 2022, ishin dyfish më shumë se sa në vitin pararendës 2021. Me gjithë këtë, partneriteti ynë me Austrinë është më shumë se thjesht një komoditet apo mall. Ai bazohet në një angazhim të përbashkët ndaj vlerave demokracisë, të drejtave të njeriut dhe të shtetit të së drejtës. Ne ndajmë një vizion për një Evropë paqësore, të begat dhe të integruar, ku gjithë kombet dhe popujt zhvillohen dhe janë barabartë. Gjatë dy viteve të fundit, Kosova ka bërë përparim të dukshëm drejt këtij vizioni. Nuk ka raport ndërkombëtar kredibil i cili nuk e ka evidentuar progresin tonë demokratik dhe ekonomik. Kemi bërë hapa të rëndësishëm në zhvillimin ekonomik, tërheqjen e investimeve të huaja dhe krijimin e vendeve të punës. Rritja mesatare ekonomike në dy vitet e para të qeverisjes sonë ka qenë rreth 7%. Gjatë kësaj periudhe, të hyrat tatimore janë rritur për 66%, pra 2/3 për vetëm 2 vite, dhe investimet e huaja direkte janë dyfishuar. Mesatarisht, gjatë çdo viti të qeverisjes sonë i kemi shtuar më shumë ekonomisë sonë se sa në 3 vitet e më parshme marrë së bashku. Eksportet për herë të parë këtë vit pritet të arrijnë vlerën prej 1 miliard euro. Në Austri kemi rrjetin e bizneseve shqiptare të diasporës,
në Kosovë vepron zyra tregtare e udës ekonomike austriake, në prill të vitit të kaluar mbajtëm forumin ekonomik Kosova-Austri këtu në Prishtinë, në organizimin e Ministrisë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Kosova është antare e forumit ekonomik të Vienës, javën që lam pas për herë të parë organizuam konferencën Bisedat Ekonomike të Vienës, Vienna Economic Talks, në bashkëpunim me forumin ekonomik të Vienës. Nga sot, themelimi i shoqatës së re të miqësisë kosovar-austriake do tjetë një tjetër piknisje për zgjerim të kontakteve dhe shumëzim të urave të bashkëpunimit ndërmjet popujve, shteteve dhe bizneseve të të dy vendeve tona. Të gjitha këto, dëshmi të raporteve tona aktuale janë motivi ynë për potencialin e marrëdhënieve tona. Sot po hedhim edhe një hap drejt atij potenciali. Ju faleminderit.